Çfarë këtë që po ndodh? Tregohet që Sali Berisha, Sali Berisha po përpiqet vetëm të tregoj forcën e tij personale dhe kjo është në dëm, dhe kjo është në dëm, kjo është në dëm të Partisë Demokratike dhe të demokratëve, pasi Sali Berisha nuk po përfaqëson më PD-n. Ata po e bëjnë thjesht siç po thon. Erdhi uj, erdhi uj ku 11 dhjetor se ne e shkarkuam Lulzim Bashën, më pas uj ku do vinte në 18 dhjetor të kafshon të Bashën, do të çalan ta kompani. Pas 18 dhjetorit uj ku do vinte. Duhet t'jani uj ku erdhi në pensionar me paralajmërimin e fundit. Uj ku pastaj do pushtonte gjithë selin e Partisë Demokratike me gratë e burra çka ishin aty, do trisheshin zvar, do vriteshin dhe do bëheshin. Ujku prap nuk kafshojin 8 janar. Ujku do merrte, ujku do merrte njëjen e gjykatës për sa i përket. Po më bën buket 8 janar të Partisë Demokratike. Ore pse si hapi dyert ai më kurrë të dyert? Pse si hapi dyert se sa fitoi në gjykatë? Dhe në momentin që flasim, kemi një parti demokratike, e cila është Partia Demokratike e Shqipërisë, kemi një kryetar i cili është Lulzim Basha, dhe kemi një parti që do hyjë në 6 mars, e cila është Partia Demokratike e Shqipërisë, dhe që do të hyjë atje për të fituar të 6-ta bashkit, ndryshe nga Sali Berisha dhe aleatët e tij, që po hyjnë në 6 mars për të dëmtuar Lul Bashën, Partinë Demokratike dhe Demokratët. Dhe që këtu nisën e ardhmja, që në 6 mars, ku ne do të hyjmë për të fituar të 6-ta bashkit. Po fitoni pra të 6-ta, a? Na lojë. Po dëgjoj. Do mund të fitoj për mua. Po fituat një. Është një mentalitet fituesi që ne hyjmë për të fituar të 6-ta. Po fituat një dhe un jam po fituat një. Një më një një. Asnjë kandidat i dal nga Sali Berisha. Po fituat koalicioni. Jo 6-ta, jo një. Koalicioni në fonza sepse nuk mund të quhet koalicion. Po fituat një, pasi Sali Berisha nuk ka parti. Enri, Sali Berisha nuk ka parti. Enri, dhe un po e fituat një. Dhe un po e them këtu. Po ta më pit kushon një nga 6 bashkit, Sali Berisha dhe LSI-ja nuk dalin me numër votash mbi kandidatet e Partisë Demokratike. Si në Durrës Mardian Mukën. Nëse dalin, nuk dalin. Nëse dalin, e! Jo, si okay, a. Po në qoftë se, Ardian Muka, Barth Bart Spaia, e me radhë kandidatët që kanë nxirë doktori, nuk marrin as po, votat që i kanë votuar vetë në primare. Po, ti ikin, ti ikin, ti ikin, ti ikin, ti ikin, po Luli do ikë po umbi? Luli nuk ka për të umbur. Po pse më? Mo po thoj se do ikë apo jo, se nuk e thot asnjëri, do ikë apo jo? Apo do ngrit kap? Do ngrit. Jo, jo. Po çfarë? Çdo departament që është marrë me zgjidhjet e 6 martit, çdo person i mundshëm që ka patur ndikim do mbaj përgjegjësitë e tij. Po Luli, Lulzim Basha si kryetar do të mbaj përgjegjësitë e tij. Se unë nuk mund të jem përgjegjës mbi veprimet apo të jem indikator për veprimet e Lulzim Bashës. Se çfarë po Berishës ti japi dorë? Po je djalë me vizion, do thuash. Unë më shtet Lul Bashën, por po humbi dhe smona si bashki. Po duhet të jap dorë. Tap crown. Të vëshëllej tre herë. Je dakord? Po, jo, jo. Në qoftë ju do mini një pyetje, të lutem. Në qoftë do mini një bashki juve, ke një muaj rresh çdo mëngjes një çokoladë. Po, jo, s'kam nevojë. Në qoftë do mini dy, ke dy muaj rresh nga çokoladë çdo mëngjes. Ata un kam nevojë që edhe edhe që të kam sigurt që nuk do marr më asnjë pa nevojë. Jo, jo. Si mund të pretendosh të fitosh bashkinë e Dibrës me premtim kryemadhin? I shoqi mos gaboj i Belinës, një nga po ku i dikto ti nga gjykatat e Dibrës, po ja ke futur ti politikën më në parë, unë nga i dikto ti, të lutem, e cila edhe curi duhet ta di vetë, e cila është shkarkuar në 14 janar. Belina është shkarkuar nga posti drejtues me kërkesë të ILD-s nga nga KLP-ja, nga KLP-ja pse? Sepse duhet ikin këtë radhë. Jo, të më falësh, të lutem, ta mbaroj këtë. Jo, më jo, jo më mëse, nuk ka po të dosje 184 në Dibër, fillimi i masakrës elektorale në 2016 në Dibër, po të kënaqë curi. Ka qenë pikërisht, ka qenë pikërisht, ka qenë pikërisht. Unë të shikoj ti kundërshton Arianin, kundërshton atë se kundërshton dot. Ka qenë pikërisht gruaja e arshëm i Partisë Demokratike. Ka qenë pikërisht gruaja, ka qenë pikërisht gruaja e kandidatit për kryetar bashkisë në Dibër, të Sali Berishës, që nuk ka hetuar masakrën elektorale dhe për këtë ka për të mbajtur përgjegjësi. Se nuk e thua që po humbi Basha kësaj radhe ta mendoj dorëçën. Është punë e tij se çfarë mendon. Ja, në mua. Jo, ishte 13 qershori, ishte një garë ku Lulzim Basha ka patur kundër Afroshea e Ditarës dhe me radhe me radhe. Mos nga të regotë të vëqeshoni, lere. Në 6 mars e tutje, pse nuk thua që o Berisha, o Basha të mbaj përgjithsi dhe njëri duhet të trishet? Përgjithsi do mbajnë të gjithë si pas rezultateve, dhe unë jam te për i bindur se... Basha që i vuri, sa i zgjodhi?
Po doli treti, saluti kandidatura. Po doli treti, luti ikë, je dakord? Janë propozuar nga degët për kafe. Po i zgjodhi qendra bashkë. Kan shkuar në qendër dhe më pas aty kanë kaluar filtrat e nevojshëm dhe kanë dalë si kandidatura. Apo jo. Tani se thot kur më mund. Shiko. Po jo, unë e them, nuk po të shmang, nuk ka të shmang, se cili do mbaj përgjegjësinë aty. Dhe se çfarë mendon? Lul Bash, ambas humbjes të gjashtë bashkive? Je 40 vjeç dhe je 20 vjet me gjithsesi, pra, gjithsesi, un kam student në moshë me Erri dhe në një moment bajnë qendrim. Edhe ja ditën. Oktej, oktej. Pritani, shiko. Është normalisht duhet. Po punoj me moshën e Errit. Zakonisht se ne kemi jetuar Erri në dy kohë. Në kohën e Enver Hoxhës. Që ishim të varfër, po kishim gjithçka. 71 jam unë, 20 vit. Domethën ti ke jetuar 20 vjet aty. Tani dhe kemi parë domethënë çfarë ngjallte Ulliksi kur vinte Enver Hoxha këta. Edhe disa nivele më poshtë, një kapo e kush ishin këta, me njëse ishë një ishë këtë dikë më shpejtë. Tëne, kure këtë akuar? Këtë akuar do zimë bashkë në tikë? Po, e zimë akuar. Kure këtë akuar? Dhe që kanë qënë fjallët e para, me steje dhe lullë zimë bashkë? Tani, ajo është një... Dhe si e kape që formati këti është formati... Thoj, qatë të ta kuriku këtë radhë, thoja? Jo, të lutem, thoj, thoj, thoj. Po të thot të njerë, kur e njo dhe qatë tha. Mi, s'ka që ndo të zbanë me. Lull Bashin. Kuriku, thoj. Ja, pritë për kërë kërë. Kërë në banë me në zhëgjim. Po, po. Aji është, aji është kompjuter. Pritë, pritë. Lull Bashin e kam takuar që pas 2013-ës, kur ka marë ndorë frenat e Partisë Demokratike. Dhe atere, në fakt, kam qënë një dialosh adoleshen, vetëm 15 vjeç, diku dhe 15 vjeç dhe isha gati për të në gjimnaz. Dhe gjatë kësaj kohë, normalisht që kam E pe kështu, prit, e pe, të gjatë, pashëm, të gjithë, edhe duke i lideri, jo më i lideri se... Por e lideri të jetë karizmatikore. Po më kënaqë për kërë thokëshme. Ha? Lideri normalisht. Shpate si, kur e pe prerë të parë, qëfar kryove? Që të pëlqeje o ndoshtë? Që të pëlqeje të aji? Me hansishme. Nuk po flasim për pëlqim fizike. Jo fizik, mo jo, se ti si e femër. Që të pëlqeje unë... Që të pëlqeje unë... Unë përshemë, kur pas Saliun, pas një burë, malësto, një burë me dyre, që kur thot, do ikë tu, do ikë i. Kurse në nëmbajtja ju, të do kohë në përprotesa, anin bukën e aty me qofte, edhe i... Po i lirë, Henri, tani, kuptoj dhe që ndjehu për erdhë parëse. Ndjehu që... Ndjehu të fillimore. Ndjehu që Partia Demokratike po merte atë ndryshimin që meriton. E mirë, po ynte. Sa këtë e nëjë përgjigjen në mirë. Po, ti kuptove që Partia Demokratike tani me këtë po ynte, me këtë burë. Po, Jo po ynte, po inën, si më të temë, po reformoj, po reformoj. Po, dakor, po duhet të thotë... Po reformoj. Duhet të thotë që do të ynte. Po reformoj. Prit po i lirë të kjo me që është... O, i lirë është mendimi një 22 vjeqari, zotri. 23. 23 vjeqari, në të tërë. Po, në të tërë. 22 gjusë. 22 gjusë. Tani, ore ti e kupton, tani... Të gjunat, duhet të kuptoj, si bëndodh. Dhe këtë nga shikojnë... Në këtu i gjantë janë të aji. Jati është i qëmëndur në kuptimin politik bas Berishës, i Biri është i marrosur në prapë në kuptimin politik bas Bashës. Jo, jo, unë dhe në kuptimin politik nga bas pak i marrosur pas Lul Bashës. Se këtë janë rësime t'i vozë dhe eksportit. Se dhe t'i api dore që në bombi. Unë dua të mire me Partisë Demokratike. Dhe për mua, momentalisht, e mira Partisë Demokratike është Lul Bashës. Deri kur? Jo e imja për gjithë atyre demokratëve që ka më votë të gjej Lul Bashës më 6 mars. Deri kur zgjatë këtë moment? Të lutem, Henri, votë të kudë i gjej? Si u dhe gjithë? Ne demokratë? Po një minutë më... Po eri që të ndrosh mendim, Allah. Unë, mendimi im... Kur e ndronë ti mendim? Êshtë... E mirë, po të atem dhe një. Nuk jam unë limitu s'kohet që t'i qoj një limit... Mendimin tënë personale... Që t'i qoj një limit bashkë. Deri në zgjedhjet e arqme parlamentare. Për mua, deri në zgjedhjet e arqme parlamentare, Lul Bashin do t'jetë kryeministri i Shqipërisë. Nëse jo? Nëse jo, ai duhet të rimendoj pozicionin e ti dhe normalisht do ke... Normalisht në Partinë Demokratike, në Partinë Demokratike, ka proceset demokratike dhe gjithë antarët me radhë shprehin dëshirën e tyre me votë. Nëse jo, ti thuaj, t'japi Nuk jam askushi për të gjykuar vendimet e një personit. Unë jam antarët e partijës demokratike dhe unë po i le vendin kohës të tregoj të vërtetën. Dhe në momentin që ne do të shikojmë që ka qënë Sali Berisha, aji që me ndikimin e ti ka bërë shumë, si mund të themi propagandë në Lul Bashin duke e mbajtur pak një jetë, ani ka erdhur momenti që Lul Bashin tregoj vetën. Dhe për mua, ky 4 vjeçar është tregimi
i vetes të Lulbashës dhe jam mëse i bindur që Lulbasha do tregoj veten dhe do fit dhe do ta fitoj. Po, po nëse nuk ndodh ashtu? Për mua do ndodhi. Në qoftë se nuk ndodh ashtu, në qoftë se nuk ndodh ashtu, Lulbasha, ta thash edhe një herë, duhet të mendoj. Duhet të mendoj. Duhet të mendoj ripozicionimin e tij në Partinë Demokratike. Duhet të ikë me vrapore.